Ardhëm në Prishtinë, tash te na të shku në UBT te Fakulteti I Arshëm I Elisës, që është fakulteti më I qartë në Prishtinë. Çishtu do Elis? Super, më ndjem pras. Po te, a do më duam rë me shku tash në UBT? Ma lita në çka, më mirë të bëm vlloga se pas kam as pas kemë shku ë. Oh, në Evropë më ta hasja. Por më është rrugë. Më mirë te pas kemë shku se sa unë se. Unë vesh kam më mësuar libra. Po zendi? Po zendi. A po shkojsh më? Jo von lati, hajde, hajde, hajde se kom pushim. A do të shkoj këtu më zon pak. Kam pushim që është. Po, nice natyrë. Çka bordha për mallva? A çka është UBT për gjithçka? Ma, e gjithë po më të nësë për të e është si... Shumë që e brejmë paska, shumë të qyshë. Oj, ma, unë shkretë pas në më shko. Usa mollë, pa? Oh my god. Sa të mëllaja konsolat, këshëri këto ki punimet, që e kam bo punimet, a? Se pas ka në një, e po po që? Deja, ma. Oli, sa fort që kjo akre? Komunik. Oli, me bo logon që ashtë të në qyshe. Që Elisa ma bon logon, a u gry. Në kjarë. Oli, pas ke më kënoqë që bis. Po për qënë se ko pasi më zi hortit dhe punë. Ti me po fakultetin e miksis, a? A ty me po... Ti me po. A ty... Jo, vëllasa qatë kurë. Kodin e këtu s'gjohë më tjera që një shumë. A këtu me programit. Oh my god. Oh my god. Po nalt është, po nalt është për arkitektur. Oh my god, lujta unë e mërët. Lujta unë e listës që kam ishku në shkret, kam ishku. Wow, damn. Veç të pak pak sjojtë ka. Kom, sa fart. This is fucking crazy, ja. Që plus, këtu e me kitë shtetet që është lëthë me kitë universitetet. Plot, kitë gotë I kitë botë, apë ju ka blo? Këtu e vithë. Evropa, Azia dhe Amerika. Oh my god. Këtë gotë të bërë në.